Karantina ka mbajtur brenda tani më për gati 2 muaj gjithë qytetarët e Durrësit. Edhe futbolli ju bin ligjeve të qeverisë për të respektuar këto masa dhe distancimin social. Por për sportistët vazhdon të mbetet periudha më e vështirë. David Kaplani, sulmuesi talentuar i Teutës, është një nga futbollistët më premtues për të ardhmen në ekipin Durrësak. Ai tregon për ne të gjitha pengesat e këtij izolimi dhe se si ka vazhduar stërvitja e tij gjatë kësaj kohe. Stërvitemi grupe nga 4 nga 5 lojtarë, sigurisht ne që jemi në Durrës, lojtarët që janë nga Durrësi, pra stërvitemi në stadium thjesht për ditë, por të ndara me grupe me distancë të konsiderueshme nga njëri tjetri, kurse personat që janë nga jashtë si nga rrethët, por edhe nga jashtë vendit që kemi disa lojtarë, stërvitjen kanë programin e përcaktuar. Por stërvitja në grupe nuk mjafton sipas Kaplanit për të mbajtur gjendjen optimale fizike. Kështu, ai kryen edhe një seancë stërvitore individuale. Po stërvitjes më që bëjmë me grupime me ekipin, grupe, sigurisht një futbollist ka shumë nevojë për të bërë stërvitje individuale dhe në këtë kohë pandemie është shumë e vështirë për ta bërë këtë gjë. Por jam munduar si në kushte shtëpie, si më ashtu mundësi sa kam pasur brenda orarit të caktuar, për shembull kam dalë në plazh, se fundi as i thonë afër ditë, afër brejtë dhe ku ka më bukur që të bësh stërvitje brejt ditit. Gjithashtu duke pasur të babin në trajner i të rinjve dhe legjendë e futbollit Durrësak, kam pasur një impenjim shumë më të madh. Për pos vështirësive që po kalon, sulmuesi e quan të duhur vendimin e qeverisë dhe Federatës Shqiptare të Futbollit në aktivitetet sportive. Ishte vendimi nga ana e federatës dhe nga ana e qeverisë ishte duhur për të mbyllur çdo aktivitet sportiv, sepse në radhë parë për të gjithë vjen shëndeti, familjarët tanë, të afërmit tanë, që të sigurohemi, gjyshit tanë që ishte situatë që i dëmtonte shumë moshën e fyer. Por tani presim vendimin e dytë për të rikthyer sa më shpejt në fushën e blerë. Por cilat janë objektivat e Teutës me rifillimin e kampionatit, David tregon. Objektivat. Objektivat, siç kanë qenë gjithmonë vit për vit, Teutës objektiva të larta për të arritur Kupën e Evropës. Dhe pse jo, jemi në fazën çare finale të Kupës për të synuar, për të fituar Kupën, sigurisht edhe në këtë 100 vjetor të themelimit të ekipit të Teutës. Të synojmë kuptojmë kupën, gjithashtu dhe të kapim Europën nëpërmjet kampionatit. Dashurinë për futbollin familja Kaplani e ka në vena, por kur e pyesim për idhullin e tij, ai përgjigjet. Idhulli më i madh. Bashkëshortarët e mi ose futbollistët e rinj, mund të themi, kanë një idhull të ndryshëm, siç mund të jenë Messi, Cristiano Ronaldo, fenomeni. Pra futbollistët e botës të huaj, por idhulli im është Edmond Kaplani, xhaxhi im. Atë e kam djekur që kam qenë vogël që kulluan në Gjermani, që kulluan në nivele shumë të larta, në kërkoja bluze pa fund. Sigurisht është një shembull si nga ana profesionale, që është një profesionist. Deri më sot mund të kem rastisur shumë, por ai është profesionist më i madh që kam njohur. Gjithashtu dhe nga ana private, në aspekte të tjera tjetër që duhet i ngjaj totalisht atij, edhe më kërkoj të jem hapasapi, sa më afër dhe sa më pranë. Në fund, Kaplani jep dhe një mesazh për djemt e detit dhe premton se do t'japi maksimumin në fushën e blartë. Gjithë tifozave të Durrësak i uroj që t'jenë mirë me shëndet, familjet i kenë mirë, dhe e dyta i premtoj që t'japi maksimumin për fituar kupën dhe t'arrim rezultate sa më të lartë në kampionatë.